Kur ka qenë hera e parë që keni dalë bashkë në skenë? Në aktivitet shkollet, diqka? Po, pikrisht, motrat janë ato të cilat zakonisht na duke këndu në shtëpi dhe thanë që përse nuk po e përgjithë një kongë edhe me dalë me shfaqë talentin edhe në publik, pse jo? Edhe atë të ditë, kishtë me qenë dita e shkollës, edhe na dollë me... Në cilën klasë keni qenë atër? Në klasën e 5, 10 vjeqë keni qenë, po. E mba një men tila kongë ka qenë? Po. Konga Gjamadani Via Via, kemi këndua kapela dhe dhëtë pa për cilë instrumentale. Gjamadani Via Via, është nëntori, është Kosova, Shqipnia. Pa ma këndu një pjesë, nuk kini ku shkoni. Qështë e kini kënu atëherë, kërë i kini pas 10 vjetë? Ku që ka njëse para, vishë të dipë? Kemi kënu unison, të njëtë në ku vetëm bashkë. A dja bëjë unë e 3-4, apo vetë e bëni? Edhe, që është dushë? Refrenin apo pjesë? Refrenin. Gjamadani via via, e është Kosova, e është Shqipnia. Resi zemër qiftelia, osa e madhe, është Shqipnia. Gjamadani via via, e është Kosova, e është Shqipnia. O resi zemër qiftelia, osa e madhe, o Shqipnia. Falemderit shumë, falemderit shumë, falemderit shumë. Për ndryshet ju, tash jeni studentet të muzikës, jeni në vitin e fundit dhe jeni profesionistet kësaj pune. Falemderit shumë që e kujtuam kongë.